Për shëndetje tonë në mirë se ardhë në Game Cast TV, unë jo me si jëmë qëtu me këtë armikin tem po që t'loj, qëta shmik. Ta fusifikën, qaf, ta fusifikën! Gafi jena kunder kanit edhe shukit ja t'lujt titan, death run. Për shëndetje, për shëndetje, për shëndetje, shuk. E, vetëm pak, qëre, kani, kani, vetëm vetëm, mësrokni, ja? Jo, vetëm sen, apo? Vetëm sen, po. Për mi kryshka, ja. O s'ku shof dhe kujni ju? Që, në eldi ka jena. Katale ka furt, ha, qujse, a shkove poshta? Po, po, ina. A i gjete kani ku jen? E mora një pancir, po e kom që të thik dorë të heki. Qka ka kani? Ku, ku, ku? Rrë ka furt, rrë, rrë së në thlema. E, ta shka dole. Për mi kena sen, mesi. O, rrë, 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 se kena, o, rrë, pak, rrë, pas. A i gjue një sen? Gjue një sen kani? O, t'u mdall, o, t'u mdall. Flok të gjokerit po mdall. O, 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 o. Qysh mërë me nga prish aeroplanin? Po duhet me shku mërë? Prit mës në me nga prish aeroplanin? Qysh në nga prish? Prit, prit, prit. Ja kani zbën që shtu me nga prish aeroplanin, që të të parën mës nga gjuni. E ka kena me hec? Drejt në bi aeroplan. Pa. Ha, që e tu hec ato në mërë? Shuke, torta e jo që ashaj. Hade me si, hade me si, hec. Muq me hongër a torta. Prit njerë e se o ka do me eksplodu, mës gjuni bac. O, po eksplodon aeroplanin, goj me cim, goj, goj, goj. Krejt se në të ngojt, mësë gjuni, mësë gjuni njerë, mësë gjuni. O, pëse së më thaj se duhet me këtysh tu. A, miro, ha dhejt së më shpejt, më shpejt. Prejt. Ka dole me cim. Rojo. Kuku. Matje, matje, matje. Hajde me cim. Prejt, ka dole. O, më kime ra, kime ra, kime ra. Jo, më pëse me ra. Mësë më tut. Mësë mi shti edhe. Në titan e, që ku janë, që ku janë muta? Që ku janë, që ku janë? Ska me nga gjujt e? A, ta shuzo, ta shuzo. E, ta sh është rizik, gafi. Eciiii! Kuku! O, o, ma utullove aeroplanin! Qujt se pështova, one? Ej, pështu, ej. Arda me si? Po, po, erda. Po, il shun që të cevat, mor burë. Pret. Hade me si. Prejt bakski. Kalla paska dru. Qysh me, s'po bën marrë se ma kanë rrotullu këto? O jo, hypish me meci, hatë hetë. O s'bën! Meti, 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 shu se ka betë kalin. Tu i se metë, metë. E tash? Ha? Pështoj ndo? Pështoj ndo? A erda? A erda? Zdija zvetë. Opa, erda. Ka. Më s'kena ku ku ceva t'jo nëllë. Me bo me nëjtë shuj, s'ash aeroplanin a merë. Poran. Futja ceva me bac, futja. Se me futën? Ha, ju ati aeroplanit. Mo mërë, më se futë një mo, më se futë lejë primismi. Kuku me të si. Valla bac po tut në që ty. Valla dhe, ka me kërsit, ka me kërsit aeroplani, ik pak me kënej. Po kërsit aeroplani, bac. Po që... Ne nërë, ne nërë, kani, që kuj ka komët, a i zoj pak të poshtë. Që ti, ha? Të ceva që, të ceva. O, e din kani ka jena. Ha! Qa bo? Ma se tru sevas, unë pindis. Pak numi kësaj! Lëshoj një mërë moqë ato aeroplana që e një të bo? Të qo, më të qo, më të qo. Jo, s'kam në uvish, duha ti vazhdo. Ka një më le kom të qe. Pak numi nga furë! Pak numi ka kësy! Jo, alo, alo, jo. Po, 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 u kësy të veni, u kësy të veni, më zhok, më qo, po qo. E, no, lëshoni be mo? Sevas që janë të i pritë mbesh luna, po nuk i hajbë. A kalu e bat! Se keni pa mecin që ka kalua? Jo, dhe s'mundën me në pa! Se më këtu të zevët? A të po mundën me në pa? Jo, nga shvej! O, rëju! O, i kanë shumë pasha zotin, kuku! Rëju, rëju, rëju se më të presë që! Shumë apështu? Kom veç edhe 20 minuta në gjirim, jo 20, edhe 18 minuta kom me në gjiru, muj me në gjiru, me kamer. Ku janë be këto? O, pëshe, o, shukë. O, janë të në pa, bat. O, kanë alo këtu me kaluon. A mund është ti? Pritëm se erda. Tu pritëm, erda. Prit tash, prit, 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 prit. Erda, hade me ci. A jeme, tu lujt me qistika? Po, po, qistikëm. Pra ke analogin, kështu analogin e majtë që e kip. Ska me në roka? Rrru, rrru! Sko? Ska komër edhe të sekonda shkobo? O, që bo mërë me time kështu? Se kështu? O, e mura! E mura dhe tjetëri! E mura dhe tjetëri, na?
Au, kry! A, kjo me sekonda, e, round winner! Round winner! Lua, të shuki! Kena fitu me si! Po, qëre, lëshojme me qëto prej, pi u lëshojme edhe na juve qëto penaltit. Kur vinë edhe 30 sekonda, du me thonë edhe gjysë minuti. Qëka u bo 3 vetë, 3 vetë na qërë? Që na të fëtëru mëre, u hi dikosh. 3 vetë, pëse na? Ka i dikosh më njëve. Ka i. A mundesh me folë qëtu? A, bjarëti, mirë mirë, dull. Dull se i thash, dull. A, mirë. Hajde. Dikon në shtu, vashkoj të poshtë. Bravo, shuk, bravo, shuk. Hajde, ka një kuje? Grafi që tjerën. Me shka ofrot me joystick? Me këtë, me këto, në të patë, këto me kryq. A? Me kryq, me kryq, afro. Shuk, me ftira. Kryqin, a peshe kryqin, jo analog, po kryq. Ja ty pe s'kom kryqu me. Kryq ki, që s'ki kryq? Plusi, ku e ki? S'ko e këtë, plusi, kjo not... Podi, bac, podi. Di pat, dhiret. A, po. Me shi gjeta ti, thuj. Po. Plusi, di pat. Me shi gjeta, bac. Zdi vlas, që është gjeta... Kani, mafja! Prit, kani, ti, ga. Ate, se unë e s'pëtia s'pëtia. Po një mes po shien, a? Eee, kani shkretu... Kini shumë kohë, 4 minuta e, qëre? Unë e kështë përna shojnë ata? Aha. A, që ku jam? Mafja, kani. Qëka kemi problem, shes? Mos të shon jene, qëre mafin, qëre mafin. Big problem, oh, shit. Oh, shit. Ku shkove kani? Që e me si, herët me si. Sko dërë? Gjuzë e po bim. Bap. Ta shkanë me roa ta pi aeroplanit, zdi me hypë në aeroplan. O, rash! Ashtash! Ta shkanë me rëdaj! Edhe shuki. Qo a shuki more ka dole? Tu po shkojnë? Tu munduosh. Vaj shuki qashtu, hip dhe li. Asë së shtu livrit? Hip në qatit të në kësa ati. Mos këse kështu, se ngullësh, qashtu. Hypi. Hypi valoj, legenda dhe pasha. Kani! A. Gafi! Kur thonë me cune e mshoj, i mshojsh. A, mirë. Kur thonë me mshoj, i mshoj, sigur dhe ma. Mirë. Mshoj! Ka ec. Mos bëj gore. O, opa, ku kun sekond fundit e kopi e? Se ka rok për pak. Se kopi dhe shtë. Situation. Sekond fundit se kopi e. Mirë është mirë, po nuk ka edhe mirë. Se po të prisim. Me bo me të shluhën, ta më punë. Kuku. E ta shkjo kërset më mytë. Zvonë kështut. A te keri ko ka. Fruje kjerim për fundi, bat. Së ka e ka. O, në 2 minut, kje, 2 minuta, bat. Ma shprej. Vep një presion, be? E, po, 2 minuta e ki, bat. Presion, vizim një. Mosa një. Ma, mosa një shon? Këdar, hiq mosa një. O, ku ko ka ky? S'ka shumë kohë. Jo dhe. Jo me ci. Që jo? Jo me ci. Këtu marë qa. E shtash ku ka dënë? Ka bo vet mytje ka bo. Jo mre. Vet vrasje, 2 me 0. Qyrë di që pat? Presioni pa ishtë. E s'ga fri shpejtash. Mosu ndalë. Lëtse lërë, një me. Kira e me ci më së përzinë. E po që kjo është. A vlazo s'po i vojmë. Dhe Sandy ma i mirë është me në rëzuar mihin, bat, sa dhe mështi më ngutë. O ti ka edhe zgudzojsh me nabo zose, jo s'pi u bojnë. Po nej, që të i pak problem e është, ati. Zgudzojsh ato. Qëta është u këllojnë? A, dhe me të si. Oooo, na myti qajmë që e lëshaj që të nërë pjarë. Ku shetë që e në dorë? A, rras. Kuku rras, që e rras. O, me të si! O, rove! Kuku që shka boj. A Metzi, për mi krytore e rosh edhe është drypa posht. A, qenefje, valla. X. Ka dale, kani, ka dale, jo, kani, jo! Ka përcej. A, i be Metzi. Hajtë, unë e akë shyri kom, kani, ka dhe tyje.
E ka marrat pjesën anena. Mo! Vazhdo me si. Ishë më sot nalë, valla. E, ta shë zorë me hypë, shtu bat. Jo, be, so hiqë. O, pasha zotën zoro. E, është pare se më shtramuhim. Ha? Pare se më shtramuhim, du të. Më zhuni mërë mu? Kështu me të kërëtja një zorë. U, të mu. O, ndalë. Mo, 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 ta! Eci, para se me shtramu, duesh me të që aty me hypë. Se, shuk? Kaso shuk i mre? Kuj e ka ne? Ale, ka po! Shuk, shak i mre? Shak ko mre? Skleroza e ka kop! Aro? Jo, prit ka dole. Prisha me të që ta e rëpka, hajt. Jo. Ma mre? Po, hajt, shtramoja. Që, ka kollet të aeroplani? Po, kollet. Ma të shkani. Ma s'kudu në ta. Që zgutën aeroplani kërset, s'ku n'kallajnë. Ma se bë zoom, shtu heq. Që shurzua? Teka. Po, pas i ki. Kush ka met? Ah, kani, i topë kani. Pritja... Ah, shkoj! Aeroplani kani, aeroplani. Aeroplani, se ta shkjë vjen vet. Guzonaj me jup në aeroplani, qash. Hadi kani. Shkoj, diq. Jo, ma kani shkjë dek. Sa shkove dek? Ja. Prejt, mira. Te guri. Vetëm space, prejt, vetëm space. Ta është këthe mausim. Kallë aeroplani, kallë në. Space, ma, atje, ma, e. Aaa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 a
si sa e na e dhe shkutju. Qërë shkoj në Gafi, u gjujtë e mjë këti vetë. Gema, Gafi është rundi fundit, që ta duhet... Rundi fundit edhe u fitu loja, u fitu. Po thusha? Lajë po me si, hajde, vëtëm, që aty fitom, ku shkem të helikopter, që që... A ti që përbojmë, ec, më shrefëm vla që tu kontinjerë dhe zdalim 5 minuta edhe fitojmë lojnë. Mire ki. Kani! Oh, me krypo! Me krypo, prit me cinjere unë e tasi se myte, por... Ani veç ljargohu pak ti! Veç ljargohu, më së mrejsh aty për fundi. Qashtu. O, këtë nga morë. Shko, hec. Jo, se sa tuk ty, jo, se sa tuk ty! Bravo, me, bravo, hec, mos unë alish, mos unë bak. Jo, që ish jo? Nalu, nalu su, nalu. Nalu! Hajte, Gjuni! Bravo! O! O, rrujë Gafi! Që është me hypë tash, në u blokë rruga. Në u ka fut kefa, valla. Ma! Kjo, me që të sleper, morë burë, ku. Ja nisi musil. Ishtë tjë, është tjë edhe Gafi, pa që të rëdijit zë kitë desë maskine. Gafi, jo tash, po kur së në keni me... Rrë, mos aset me. Kuku. Hajte Gafi, shpejt. O, po kollën kjera. Shpejt. Shpejt nga më sundal. Ka dole dhe i sot gjente aeroplanin nga. O, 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 që e tu, që është jetu ngojt mërë kështu? O, kuku, të unë e ki ngojt. Kuku. Nga gasës të kam po. O, o, kuku, o, këtë, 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 o, Shuj se pështova, fa nga pake, meci! Bravo! Ha! U, meci! Hajte, s'kan... Qa me bot tash? A me fitu, meci ajo? Po, kena me fitu, hajt, nga fer pëllujm, ju zdanë më shef, fer! Aropi, kom ti që kem me fitu që fer? Mo, kani! Hyp në ta, hyp! Qesh më shtu ti mu pak para shteperi, mo, rruju! Rruju! O, o, rruju! Kuku! Shtive vjeki, shtive vje, vet bje. Opo! Ka dole, që të co vetën. A e mo shpejtu ty? Zdube? A dhe mo ma shpejt? A që pa ishi shukit, a? A mo shpejtu shuq? O, i! Mama mia! O, të kapa jo aty bat! E ku, shka me bomeci? Nga mëre? O, a të tash se t'kapa jo aty mërburë. Rund winner, kani! Ja, be me ci, so. Aj, që qka shkan me hupe dhe fitu mëna match winner. A e pasa ljarë kesh. Po, unë e tash t'kapa, bat. Qka pop, e jo një shke. Kani shpet se na fusi pluk ta, s'ka nazi. Ja. Fer unë e luj, bat.
Se e shokin. Reba. Mos lësho një herë, mos lësho kur gjë. Mos lësho. A rroga na ngon be? Asnjëherë se kemam livrita. Jo, jo, ti me livrit po se ta fus plumb, po ti shokom. O me ci. Çoj. Bravo. Bravo. Hajde kani. Hajde, shkojmë. Edhe këlla dole. Shka të bua njëra po është zotin, a? Kush? Po dhe shka të bua njëra? A e të bua ku që po në qëtë? Ti bësh nuk i asë në aeroflan të vejtë. Ajde. Ajde. Po lej veç dhejtë aeroplani lej, bat. Si që më sprek, dhejtë aeroplani. Jo e meci, prisha aeroplani, ma shpejt. Prisha. Ne ti shkonë unë është aeroplani. Qashtu, s'kan me krya ta. Hajt. S'kan me krya ta, meci. Ja. Kjeri mu mu ka kollë dhe mu ka gjyët në tokë. Zvonë kështë. Se kallë në kjeri me bura? Kushe ka kollë? Da ti mordi aty në qërë aki, kushe ka kollë ato? Kushe ka kollë kjerin? Dishë më dhe vetë? Vallohi, s'kena po kollë në qërë. Kani, a e po plakë në kjerë? U tu, floka po, po s'ka kësit. Po më ka gjyët, floka më ka gjyët, vju. A mi nga që to përbojmë për me të mytë. Shkoda, ta shë dhe ka një jetë. Për kur thom... Kur thom meci, kur thom jelë shullë gjelë që është. Prit. Prit. O e kapen, s'ko më mujtë. A i ki. Rrëq aty se sensën të bojnë. O, kina me vitu, o shos. O jo. Ka dole, kani, ka dole. S'ko më mube. Këto gypat jonë këshia, ka dole se gypat morim në veti. Ate shpejt. Ate shpejt se s'kema ko. Ej, po të avaj presion, i lutna. Vazhja, Kani! Kani, s'kena ko, Kani! Oh, shit! I bytë pikë majtës me i. A e ko, pi që kjo Europian jam? A ja. Së në kalë është ashtë. Ha? Bra! Kur të thëmë lëshoj, është një perat lëshoj! Aj! Se s'pesho këta kur ka heqë. Që o hypë në kërë nëjtë. 2 minuta ka një kiko që aty me nëjtë, lirisht. Në shë e dash? Ungull. O, match winner, ej, match winner! Që kjo është? Bravo. Shok ma mërmendje si u ka pëlqy që kjo video, mos më bëhë share, like, comment, edhe shijim, edhe i shala gjithë nga fitojmë.